nuk ka qenë qëllimi fare që mbrojtja e dhënave personale të cënonte transparencën e gjyqësorit. Media dhe gazetarët nuk do të pengohen të kenë akses në serverin e të dhënave pranë gjykatës së Tiranës. Është ky premtimi i kryetares së kësaj gjykate, Enkelaidi Hajro, në një reagim për Report TV, ku për herë të parë shpjegon pse u bllokua aksesi. Që është me interes siç janë gjyqjet që ju ndiqni së fundi që kanë të bëjnë me krimin e organizuar, organizata kriminale, çështjet e korrupsionit ose dhe me jetën, po themi, edhe jetën private të personave publikë. Qëka do të thotë që ju në website në Gjukatës Tiranës do gjenit gjithë këtë informacion të sakt, me emra, me mbiemra dhe qëfar ka ndodhur në gjithë të qështje. Si pas zonjës hajro ku vizime do të kemë vetëm disa qështje të konsideruara delikate në lidhje me të mitur dhe krime seksuale. Prej disa ditë është report të vë kanë djekur këtë shqetsim që lidhet me transparencen e funksionimit të drecësis, nërsa si pas zonjës hajro, së shpejti me reformën në drecësit do të vendoset dhe gjyqtari për mediat i cili për çdo seancë do të përgatisë relacionet që do të jenë publike. Gjyqtari përmendjet parashikoi që të zgjidhet nga Këshilli i Lartë Gjyqësor. Kështu e ka parashikuar dispozita Këshilli i Lartë Gjyqësor, do të medjet, do emrojë gjyqtarin për media, i cili do marrë edhe një 5% pagesë më shumë. Por si funksionon publikimi i të dhënave? Hajro përgjigjet se prej 2002-shit ata kanë në përdorim një nga sistemet më të mira dhe model, por sot po tentohet të zhbëhet ajo që u me shumë mund. Sistemi arkajti që është implementuar në gjykatën e Tiranës në vitin 2002 është i vetëmi sistem që ofron prodhimin e statistikave dhe gjdoj informacion të nevojshëm për që ështëm dhe unifikon për të dy nërtesat e gjukatës tiranës, penalen dhe civilen, të gjithë informacionin e nevojshëm dhe gjurmojë që ështëja nga registrimi deri në dhënjën e vendimit. Shqetësimit e report të vëju bashkua në fundjat dhe gazetarët e kronikës së zezë dhe zërë i Amerikës, i cili i kushtoj transparentës në gjyqësor një kronik të posaqme.